Te tovari është të sulmuar fizikisht pas i shokje e ti u përpoq për të marrë sendet nga një shtëpi që i kishtë e lënë më parë. Si që njofton, policia në gjarja ka ndodhur të shtu në nëmbrëmje, kur në stacionin policor në Tetov tofë është denoncuar rasti se në rrugën Jovan Onqeski. është të prishur kjetësia dhe rendi publik me një rahje, në të cilën morën pjesë disa persona. Punonjësit e policisë kanë dalë në vendin e njarjes të cilët kanë hasur në personin FI i lindur në vitin 1979 nga Tetova, me lëndime në kok dhe MI në vitin 1985. Pas bisedës me ta ata të se më i shkoj në shtëpi në adresën e mësi përme, për të marrë gjërat e saj që janë lën aty më parë dhe në të cilën ka njëtuar e hë i lindur në viti 1987, a hë i lindur në viti 1989, o hë i lindur në viti 1985 dhe lëhë në viti 1969 të gjithë nga Shqipëria dhe kështu filloi grindja verbale në mes më i dhe shtetasve të huaj. Dhe pasi fë i shkoj për të parë se shfar për ndodhte, a ishte sulmuar fizikisht me boksa dhe drunjë në kokë dhe në trup, dhe më pas sulmuesit të ishin tërhequr në shtëpi. Pas marje së masave nga policia, pas i dere e përparme e shtëpis si ishte mbyllur në një përpjekje për të kërcuer gardin, pësoj lëndim në këmbën e majtë. Polici është transferuar në spitalin e Tetovës për ndihmë mjekësore, ku janë konstatuar tre faktura në këmbë, që më pas është transferuar në klinikat e Shkupit për trajtim të mëtejshëm. Të gjithë personat e përmendur më sipër janë dërguar në stacionin policor në Tetov dhe pas sqarimit të plotë dhe dokumentimit të rastit do të pasojnë kallëzimet e duhura.